5 grupe task force të usilësit të Durrësit përbërë nga inspektora zhërnueze hidraulik, do jenë gjatë gjithë verës në teren për të verifikuar lidhjet e paligjshme, gjendjen e macave dhe konsumin mujor të abonentëve privat dhe familjar. Task force-a do operojë në zonën e plazhit, Shkëmbit të Kavajës, Urën e Gjolës, në Fushkruj, Shijak, Shkozet dhe Durrës qytet. Në bashkëpunim me zhërnuesit, task force-a do kontrollojë çdo subjekt privat dhe abonent familjar. Është komplet tubi furnizues i qytetit të Shijakut, lidhjet që janë atë tub të ligjshme dhe të paligjshme. Bizneset, familjarët, mënyrën si faturohen, arktohen, matës atësë si janë të regullt apo jo, po bëjmë dhe ndajnë në bizneset kush i faturohen Vora, Tirana apo ujësielësi i Durrësit. Në Elbasan, ku ujësielësi numron rreth 1.000 abonent familjar dhe bizneset dhe biton, shumën e 5 miliard lekve të vjetra gjithsej, ka nisur aksioni për ndërprerjen e furnizimit çdo abonenti që nuk paguan faturat. Nuk do të jetë një aksion një muaj apo dy muaj, por do të jetë një punë e përditshme e gjithë vitit. Do të ketë ndërprerje për të gjithë debitorët, të cilët janë njoftuar, janë rinjoftuar, do të ketë ndërprerje të ujit të pishëm, bilet do të merren dhe masa të mëtejshme ligjore deri në kallëzime penale. Edhe për personat e paligjëruar, të gjitha subjektet edhe qytetarët. Aksioni ishte në bashkëpunim edhe me policinë e Elbasanit, të cilët shoqëruan dhe pronarën në një lokali që figuronte debitor. Oh,